Tu, Radio Tirana, se shpejti në vëndin tonë do të votohen zgjedhjet për asamblem të shtetuese. Për herë të parë, populli do të votoj i lirë në shqipërim demokratike. Populli do të shpreh vullnetin e tij sovran për popullin e regjimit. Kështu do të sankcionohet një herë për gjithmonë pushtetin demokratik i popullit. Mi absolut si dat. Na mere. Ai deshamia të bukura për zonja, karfica me sedef. Ai de cigare diamant. Ai de paketa ta tiser. Merni shkrepse të mira. Prap t'u dhimër, dhe këtë qërohu që aty. Qome, kush është kë? Kë është një dordolec për tremësorët. Na merë. Lejme që lutë drejkin. Hello, merë, Olio. Ke cosa stai facendo? Avanti, mangia, per favore, Stelio. E shikon, kështu flasin këta dy artistët. A ke pa një film? Hajde me mua. Ishte kjo shumë e bukur, po vesh ta shohsh. Se kam parë gjithë të erë. Më prit pak. Ik se ta mami ke. Ik arma. Fare pak, more cak. Sa për t'i do një lusër që krejti t'bark? A më ida. Hapë, hajde pra. Një që omja. Ja më një parit, në ka marrë dy kishë. Më një parit, më një parit, më një parit. Ja ku ike. Da, shpeqon. Mos i fuz du. Për çfarë ishim këtu? Po ikre, mos ke kok. Ikre drej. Hajde mamu. Ikre. Mamu çe. Ku ama? Ja ku po vjen. Ju ai çon ka. Hajde ikim shëto, hajde. Ikim çon se po. Hajde ikim. Ikim çon se po na kapi na shon bi ndru. E ikare, frikacak. Hajde. Kok të çnai morëm me vetë. Gjina ma qome, është jetim. Hajde. Shkom lisa dru. Hajde. Në s'ki frik. Qome, nuk është daj që kej. Pasta është dhe i fort. Me zotin që anje e ka mirë. A i m'ka futur dhe mua. E ti si thonë për të. Shko pili zotit janë i. A tere, pse nuk rime të? Kushe dit? Dit sa bartha për vetë.
Qome, caku do trime ne. Edhe zoti Qerina ka thonë. Pa, jes dit lidhu shkurët. Edhe caku do të mësot më qome. Ta mësojmë ne. Ti, që e një më mirë zanatën. Jo, jo. A ti. Ta provojmë njërë. Ma jep mua. S'ka njëri këtu. Baba më ka vdekur. Nënën ma vranë Gjermanë. Unë kishin vrarë dhe mua si kur. Fshatarë më ka thënë se është në qytet. Më ka marrë mali për të. Stia do t'a gjej. Je, je. Të të qojtë e kazani. Kazan të qome i thotit i morës. A i ka qënë ati. Ka pak ish. Së këtë terën, thuaj. Lakrat e zjera. Dajakun bas shpine. Shqyë qyrë që shpëtova. Dhe ti, ne do të rish me ne, i qitor nga i partizaniut, për ndryshe... Raju Shaloti! Që të fryheni si dardha. Titina sinjorin hampet la për çdo nat. S'na vargjumin barkas shpin, fillin zorët serenat. Titina moj hardhuc, puse tua me pelush, dërsa të mijat me biruc. Lumtem! Qone? A zbëm dhe në shëqërin tonë. Shëqëria të rumcakve. Kuritarë të qomje. Mjaft, mjaft. Në malë në gjeve. Gjumë tani. Hajt. Në do tani. Epe. Qfar? Mra një yllë. E të shiren? Jo. Tho që jetë si dhe në fatë. Qëfar të shire ke? Të gjitha shire. Ke për të gjithur. Beso mua. Po ti? U? Artist. Të bëhem artist.
U rregullua puna. Ti do të qesësh me çamën. Po unë dua me ty. Mua më ke gjithmonë ke kinemaja. A ti ku u takuam ti? Alo, ande, ja? Për ku kështu donen? Në aksion, Vlashko. Ngrihet ura e madhe dhe hapet rruga e re. Po unë e di se pranojnë vetëm të rritur. Pranojnë edhe sa unë, pranojnë. Tja, do të vish. Po këtë ku ta le? Miru pafshë. Miru pafshë. Ej, ti. Ej, ak. Cako, ne? Do të punosh këtu të gledo me thamë. Që fundë të japën të tërshëm? Ato që kisha, mi përlau Gjermani. Ah, në shkatëroj të gjithë dhe kjo në kua luft. Mua pa mal, pa gjë. Ty pa familje. E, mirë, mirë. Qomja, do të mësoj të njohësh mirë zanate. Hajtë. Qome. Ja ku i ke 5.000 franka. Zoti Filip të të këthejnë dhe. Rrugaj mu slishove. Po kjo? 10. E shef për asaj thjesht është? Mjafton vetëm që të gërtasësh. Të reklamosh mallin. Ja shiko si gërtasun. Hajde dëshamia të bukra, karfica me sedef. Hajde dëshamia të bukra, karfica me sedef. Ja tash ti do ta marrësh ti. Merë këtu. Kap. Marr. Shej si dukesh apo jo? Si shit si vërtetje bërt. Vetëm ke parasysh ato që thash unë. Edhe absolut mos të vjedh njerëj. Morë vesh. Ha? Ik tash. Ik shpejt. Ik. Ama ik! Hajde mërë këtu mërë! E mërë cak! Me kaj që do të alesh? E më kërë në ljaqë! Të shahun nga nëna! Vjeri koli! Vjeri! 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 Ka që unë ju të ti? Dajni mërë, dajni! Ka që unë ju që? Po pëse zjeni mërë që? Pëse zjeni? Po ja i modi tezgën. Ajo kështu. Hajde ti. E një Ashinin ti gjaci? Ashinin? Ka që në brigadën e 4. Një partizan i gjatë në mustache. Nuk di sa them, po shiko njëra nga komanda. Ajt, dëshamia të bukura për zonja! Karpica! Unaza me sedef! Qomja! Do vëndo në sago. Në dhanë biro bere që a vesë janë pa që a borqë. Shtë urdi? Shqitë e gjithësot? Ha? Së që kujtonë dhe më të qomë se të shqisi, takë fake? A ti kam frikë t'ja fronë? Ka për ta përzëm fare që anë ju. Qarëpëm? Atërë në të apërzit të dyve. Vetëm se zori pe i thonë zotë diqani që alet e zgënë cakut, dhe veti ke lojt e bitëgjost e kukum jatshka. Le e mërë aty. Busë qumësh. Të morë, e jatë marrë shpurnizimin. Ke patate mishë dhe mollë, ke ndima nga ushtria. Quna, adhe në ndimoni pak. Hajtë. Thank you.
Që në të djelë? Pak, shumë pak. Elbete, po të shosh gjithë ditë në filma, nuk ke si shetë. Shiko që, kështu se kemi punët mjerë bashkë. Në mos po, qëro nga unë. Ja se kemi shqitur në zoti qani. Të lumë të djelë. Ky që e ka për herë të pare dhe ka shqit më tepër se ju. Jo, zoti qani. Unë nuk kam shitë gjithë. Pështu, mërti? Dale, mërti. Këpse nuk kemi shitë urbashtë? Dale, mërti! Dashke dhe të mërhedhës, dhe të rote. Do me thënë, kemi mërë paketat mua për t'ja shitër atyre horrave tuaj. Dhe në sjellë këtu paret e bigjozit, gjoja për t'i bërë nderë këti. Për jo arqun, nuk më hedhë do të mua. Në më rëvish, nuk më hedhë do të. Të lumë t'i djelë. Ja kështu t'i jeshtë gjithmonë. I ndershë. Kështu duhet njerësit. Thuje një qafën. Ikët. Pak në parat e mija, zoti qani. Ato para nuk janë të ndershë. I ke fituar në bigjos. Gremisu. Na, orti! Na! Sa kënë se e prek me doratë, s'ke më punë në dyqanin tim. More vesh? Hajtë, nisu! Pis! Vini re, vini re. Qyteta, ju që rebesh i luftës nuk ju dëmtoj. Merë një nëmbrojtje fëmijët jetinë. Të pak të më përstinën e tim. Kjo do t'jetë një garë nderi për ju. Vini dhe... Po jo të dy mërë, që më ndisht nga pas. Më stuk nga sëtë. I kësha unë. Që është mërë budalak, kur një mund të tjertë? Shif punën të atë më mirë. Po sikur të kërkoj mashinë. Mirë e kiti. Funde për qonën s'kejë më në bërë. Ju të dy me tezgët. Qomja për sot është dënua. He. Tef, mos brif në përkinë më. More vesh? Mu nuk di qesh. Do të mësosh, po gëllush. Do të mësosh. He. Thërrit sa më shumë. Qome. Kam pak punë me ty. Bukura për zonja!
Mor po që nga keq. Që nga shumë i sëmur, ta shojmë në spital. Shkoni lajmëroni për ndonjë makinë. Shpejt. Titina, moj titina. Prijenti. Që i ke këtë? Shok. Do bësh mirë të lajmërosh familje. Ky është Ajdeloshi për të cilin ke folur. Po, ai vetësht. Ja, pra ky është një shembull i lartë bujarie. Ç'të bëj? Po pikoj në shpirt të shkretët e tij. Zotën këtë kërkon nga ne edhe qeveria e re. Po. Kamarier. Një çokoladë vogëlush. Zotëri. Vetëm se si ky ka më mirë. Zoti Shani. Ja, për shembull ju. Merë Ajdelo. Mund të vini kandidaturën për deputet. Unë me gjithë qejf do t'i jap një votë. Faleminderit zoti avokat, po unë s'marr vesh fare nga jurisprudenca. Ju po? Askush ju ndalon zoti avokat të vini kandidaturën. Por kur të tjerët luftonin, sot rrotë bëje qef në sallonet e Romës. Ashtu? Në sa për këtë hetimin, ju uroj jetë gjatë avokat. Që një ditë ta shikoni ndofta më të ditur se ju. Po ti shmëri këto. Hajde, nisë. Ti fa zoti që një, shumë i smur, është truar në spital. A, marë se si o gjengje juve. Nisë. Që e ka dëmër takë? Çokolat. Mos hap. Pse? Pa jo është për tefën. E pse jo për mua? Pa i është ruar në spital. Aq më mirë atëherë, aty do të ketë qataj. Me siguri duhet ketë qije të ëmbël takë. Ti më ndurësirë, ti më ndurë bustre. Zonë të më qëllë është modi. Në, më qëllë. Qëllë edhe një. Në, edhe qëllat.
Po ti? Ti të zhdeshe këtu marë qene birqeni. Sula kafe në sotri. Moftohet. Si këtër ti me gjithë kafe? Unë të marë shpirtin. E more vesh, ti nëzirë sytë me dorën time. Po unë? U të rëmbë vëgëllush. Skallë, skallë. Bëra shaka. Djerë, shkrivo. Gjojsen, e mërbin. Ta pas nga mledi fëtotit? E, shte besh, reumatizme. E di që thëm plejt. Ha? Dimri kalonë në për kockat e plejtjve edhe këmët e kalemajve. Po këte ka qëtë orë që ke? Ky është caku, shoku im. Jemi njojdo në luft. Po bashkë do bëjmë i mbikje për ja. E pse jo, Gjojsen? Caku ka nevoj për gjithne. Natë e mirë. Natë e mirë. Shtiru në grevatë cak. Pra të kemi mësafirë. Tregarit, e ne? Jo, po unë kam i natë. Pse? Se si mduket. Qomja më rau një natë. Kush është kjo qomja? Shetë me tesk, po është i të mërshëm. Piraki, Duhan, Luan Bigjoz. Tefa thotë se është kryetari jonë. Po këtë Tefa si është? Artist fare. Kam kohë që se kam parë. Tani se di ku është. Cak, e për rëti do të rishme mua. Si thua? Vërtet? Thank you.
klubit. Hajt, shko në shpite. Hajt. Ashin! Ashin! Ej, cune! Pritse e trasun. Qëta ke të val? Pak më pari kërkoj një fëmi. Kush? Një djali pashëm, serios, bile dhe mesel. A, Caku? Emri nuk ma tha. Mos është juaj? Ej, keni push ju? Po si, në shkollë. Ke luftuar ti? Kam qenë në batalion. Në baja flamurin, randaj më thrasin dhe flamur. Po ti si ke emrin? Cak, do me thënë që të bëhesh kështu si ju. Duhet kesh luftuar, a? Aha. Sëri partizan dhe gjohet dhe të rëmëzohar mi. Sëri partizan dhe Ben, Şeytan. Ne gribe Jacob Albert. Frigata. Arshin. Automatikun ta morën. Kush? Garnizoni. E shkreu e shpërdhjavë. E diti se për të mua më qojnë gjyqë ushtarak? Po bukëm, se nuk e ke ngrënë? S'më haj. E se do më bashkë. Dhe dhe sakun. E kërkova ku do, por nuk përgjë. A do biqi. Të ma gjesh me dojë mos, edhe në fund të varri pa që futur. Ik tani. Ajde të reqë ka parë gjithë shka.
Në lëgë në zyrë avokatit sonde dhe i thuaj për atë punën. Sigurit i ndron. Edhe unë kam ndërruar dikur të. Vese ndratuaj tashme jenë më të bugra. Janë ndrat të tira. Ti cak shpej do të rritesh dhe atyre qytetit do tjetë ndryshe. Njerëzit ndryshe. Këtë gjuar ti për tokën që do të marim shatarët. Pruzinat, fabrikat. Ka ardhë kohë tjetër cak. Ka shumë gjirat i s'ka rritur t'i ndrosh. Cak, a koma s'ke shkuar në shpi? S'kam shtëpi, tani më mban ashimi. Që ke ashimin? E kam. A i më ka shpëtuar jetën. Eshe këtë shpin këtu? Eshte imja. Të vishë brënda? Eja, ajte pra. Të pëlqen këtu cak? Sa shumë libra paska këtu? Të gjitha t'i ljeto? Po gjeni matrës. Po ti ditë lecësh? Që ke ditë mësën matra ty, hajte. Hajti se shkrujt e mrica? Shumë e shini t'i cak? Më shumë se gjithë bodo. A i t'i gjithë do, edhe ty. Mua? Po, më ka thënë se t'ka shoqe. Po tjetër. Si e mirë dhe e bugë. Shiko, shiko, Samir. E pas ka reguluar dhëmën, e? S'kam që të bëj. Përse s'pë merë dhe mua në fabrikë? Unë ditë punoj. Jo, cak. Ti e ndaj i vogël. Meri. Provoj. Në të pëlqenjë? Mhm. I gëzofsh. Për mua i ke? A pas ke sjell dhe të rdafile, he? Mi dha lule. Në i shoqe, he? Shoqe jote, a që punon me ty. Ishe në shpinë e saj.
Që do të bëjmë, cak? Rrugëve nuk mund të rish. Pastaj unë... Ti e shikojnë gjithë ditën punë. Sigur të shkosh në jetë i more. Në jetë i more? Gje, gje, të të qojtë e kazani. Po, cak. Atje do të kesh shumë shok. Do të mësosh, do të luash. Pa ti të rajin, që nuk të bëjnë. Kusht e tha? Qomja, a i ka qenë vetë atje. Qomja, pa i ka qenë atje para luftës. Ndërsa jeti morje tani është e partizanve, është e jona. Ata kujdesen për fëmijet, i mësojnë. Ja shkojmë nesër ta shohësh. Si thua cek. Në kinema, film e luft, Lenin në tetor. Cak, të pëlqen filmat me luft? Po, vetëm ta më pëlqen. Unë kam parë tre herë. Pa mitraloze si a bënda, i griu caristët. E, quna, hajtë ikim se u hapë dere kinemas. U jaja, sa ti themi fjallë, mire që. Ike... Pas ke blerë pusë të re, eh? Kusht t'i bleu, aj, partizani t'i bleu. Zoti Qani ka gjithë ditën që po të pretë aty. Ku ishe ti, ha? Hajt! Tu të mra! Nuk të refjo, mos kifri, po hajt! Pas taj sonte do t'kemi një punë me Leverdi. Do t'fitojmë para, amor, për hajt! Kjo shtëpi. S'mamen të mëndja kur se do të gjeja këtu te. Të kam kërkuar. Po ti cak, gjithmon të këqani, ha? Jo, tani e kam gjetur Rashinin. Rime të, vërtet? Sa mirë. Po ti që kur ka ardhur këtu te. E cak, unë së mura ati të kura, më cua në spital. Ati u shërova. Shpëtova për mrekulli, se për pak tefa dhe shëngri buke thish e vdish. Po këtu, si është e? Mrekulli cak. Bëjmë shkollë, mësim zanate, pregatisim shfaqje. A të trisën dhe mene? Hajë si themun edukatorës.
prishtë në mund. Si të thotë? Vërte? Jam në dorën tënde, zotëri. Pa, ma jo të më rjekësh. Mendoni, zotë avokat. Ngërkon 20.000 franga në dorë për çdo milion të ulur nga tatimet e luftës. E që janë 20.000 franga për ty? Ti he i krim, Burnar. Veç mira kuntal me miell që ke aty. Bë, unë i arsyshëm, zotëri. Mallrat po më prishen, duhet i shes. Asgjë nuk e përqitur. Kjali. Kuptoj. Se po t'i mbajmë stoqe, krijojmë një situatë të vështirë ekonomike për komunistët. Kjo është edhe porosia e aleatëve tonë. Pastaj ti ke dhe Leverdi. Sa më vonë, aq më shtrenjt i shefi. Apo e? Apo, se të gjitha kurrizin po i mba. Ja dhe leja e qarkullimit. Me zërë e sigurovan komitet. Magazina tjetër është më e sigurt, edhe pa lakështirë. O saroni se nga qastin në qast mund të vinë për kontrolë. Ku ishe ti? Hajde më njëmë. Amor, hajde. Cak më ardhjan. Ku më me t'i kështu? Ke arë si me parosi. E të njëmë. Hajde. Ske. Ke frikë nga unë? Po ne kemi galuar mirë bashkë. Hajde. Kap! Afur! Zotë qëni. Kyri me atë partizanin. Ka për t'ja të reguar tëra ti. Kyri një shtërës, ha? Ha, kopu, ke pjerë, kopu. Lera këtë të rëmë. Hajde. Zom! Zom! Qani, qëto të bëhet në vogluqë? Edhe kyna duhet të një. Mas kini mera. Dhe regullan që ambja të potë. E të fërë një dhe. Socialist! Sa kënë të mbani? Po së shtu? Jo, pëse që kanë dozi? As vese di. Kam ko që po e kërkoj. Po e, broma, ti e bërqu. Ti e, jo, s'ka gjë. Natë në mirë. Prit, të pide unë në ti. Jo, se e zhvonë. Po s'ki mera, kundë të gjej.
Çak! Çak! Se urtila ta madra ta na ma. Ase do tregoj para gjyqit. Ai pango por çka është ai, ha? Si mësi gjyqani më si ningo. Çani tabaku. Ku janë fëmijët? Nuk e di. Ata kanë kohë që nuk kanë ardhur në dyqanin tim. Arshin, e di un ku mund të jenë ata. Kush e di? Tefa, shoku i Cakut. Pa? Te kukumjaçka. Yes, pa. Ian. Murçil vësir. Pas ke treguar të gjitha ti, eh? Kjo është kapitja çomës. Këtej s'ka gjë. Ja ku jam. Qome mos, lëshoj e cakun, a ishë pa fajshim. Që është spion, mërë? Nuk është spion, a ishë tregon armisht e popullit. Pastaj po të kishë treguar cakun, ne do të kapni me koqa një unë. Ti e i pa fajshim. Të kanë gënjyër. Të kanë mashtruar, qome. Ne do të kujdesemi për ti. Nuk e aqo mjatë, jo, të mqonit e kazani. Qome! Thank you.
Cak, për ku kështu? I falja shim. Të kam sjell shumë të lashe. Si the dhe ti. Më mirë qëkoj një ti mërë. A ti e kam dhe tefë. Ne do të rrim bashk. Gjithmonë bashk. Por ama me një kusht. Çfarë? Që nesër ti të fillosh shkollën. Edhe të mësosh mirë. Si lumë t'i cak. Jetë në ke përpara. Dalim tani?